Sot kryetari i komunës së Prizrenit Mytaher Haskuka i bashkëshoqëruar dhe nga drejtoresha e shëndetësisë Narcize Hoxhaj bashkë me drejtorin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare Dr. Xhevat Eles Kurtaj kanë marrë pjesë në eventin e dorëzimit të një automjeti për bartjen e vaksinave për qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Prizren. Automjeti është donacion i Ministrisë së Shëndetësisë e ku mori pjesë edhe zëvendës ministri i Shëndetësisë Arsim Berisha. Sia shëndetësisë po kujdeset për rritjen e shërbimeve dhe në cilësi. Ky automjet do t'i shërbejë që kemë thënë gjithsesi njësisë e vaksinimit që zinxhiri ftohtë të jetë i ruajtur 100% që transporti që bën nga Instituti i Shëndetit Publik edhe për vaksinat kundra COVID-19 edhe për vaksinat e kalendarit e rregullt të jetë mënyrën më të mirë të duhur. Shuma e investimit të këtij automjeti është rreth 50.000 euro, ndërsa në total Ministria e Shëndetësisë për 6 qendrat mëdha regionale të QKMF-s dhe Institutit Kombëtar është investim rreth 6 milioni euro. Do të ketë vazhdimësi në të ardhmen në investime në diagnostik prap edhe për QKMF-n në Prizrenit e shohim edhe për kushtimin e kryetarit komunës këtë drejtim dhe ne do ta përkrahim vazhdimësi. Kryetari i komunës së Prizrenit Mytaher Haskuka ka falendëruar zëvendës ministrin se jemi këtu për të punuar sa më shumë e më mirë për pacientët e komunës tonë. Kur kemi marrë qeverisjen nga dita e parë, prioriteti jon ishte pajisja dhe modernizimi i qendrave të mjekësisë familjare. Kemi pas 2 ambulanta, tash janë 9 autoambulanta moderne me të gjitha pajisjet, nga këto 7 faktikisht një kemi donacion nga Ministria e Shëndetësisë, ndërsa 6 të tjerat ne vetë i kemi bler. Edhe me këtë automjet faktikisht më shumë po kemi mundësi edhe për punë, po edhe për si tha edhe drejtoresha për bartjen e vaksinave. Njëtë kanë qenë edhe në drejtori tjera, domethënë prioriteti jonë gjithmonë është shërbimin dhe i qytetarve, edhe në atë aspekt të gjitha punë po bëhen në këtë drejtim, edhe njerë duke i falenderu ministrin, zëvendës ministrin, në të gjithë të tjerë që kanë qenë një vëvumë. Shpresoj që tash tutje, domethënë edhe regulohet çështja e vaksinimit, vaksinimi masiv veçmë u kry, tash edhe kjo automjet na ndihmon për bartjen e vaksinave në përqendrat ku do të vazhdojë vaksinimi. Ndërkash drejtoresha Narcize Hoxhaj se jemi më të përgatitur. Jemi duke planifikuar që vaksinimin ta bëjmë në qendra shëndetësore. Ku do të ruhet zinxhiri i ftoftë i vaksinave, do të thonë bartja e vaksinave nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik në Prishtinë deri në Prizren. Kjo do të shërbejë për bartjen e vaksinave në njësi të vaksinimit në qendrat e mjekësisë familjare, ku së shpejti planifikojmë, kemi bërë kërkesë në Ministrinë e Shëndetësisë për decentralizimin e vaksinimit, du me thonë të kryet vaksinimi edhe në qendrat tjera të mjekësisë familjari, jo vetëm në qendrën sportive. Unë falenderoj Ministrinë e Shëndetësisë, sidomos zëvendës ministrin i cili ka qenë në çdo kohë në mbështetje të plot për kujdesin parësor shëndetësor në komunën e Prizrenit dhe shpresoj që edhe në të ardhmen do të na mbështesim për të ngritur cilësitë e shërbimeve shëndetësore në komunën tonë. Po ashtu apeloj qytetarët të cilët nuk janë vaksinuar deri më tani të vinë dhe të vaksinohen në komunën tonë. Dr. Xhevat Eles Kurtaj, drejtori i qendrës kryesore të mjekësisë familjare, deri më tani kemi arritur të administrojmë jo më pak se 125.000 vaksina dhe më pastaj ka vazhduar. Është një suport që po na jep Ministria e Shëndetësisë qendrave kryesore të mjekësisë familjare pikërisht Prizrenit. Sot e marrim një makinë për bartjen e vaksinave, është një makinë speciale e cila ka frigoriferin. Kështu që profesionistëve shëndetësor do të lutohet puna e transportit, ndërsa garancioni i vaksinave do të jetë normalisht i ruajtur, për shkak se kjo makinë në vete ka çasi infrastrukture e cila siguron rrujtjen e zinxhirit të ftohtë, e cila ka shumë rëndësi në vaksinim. Jo veç keni informacione se Prizreni është prietar i shumë ndryshimeve në mjekësi, puna në qendrën e vaksinimit në Prizren është duke vajtur në mënyrë shumë normale.
Deri më tani janë administruar rreth 125.000 doza të vakcinës, e cila edhe në përqindje prap jemi më të mirët në Kosovë, do thot me dozën e parë prim, diku në rreth 74.6%, ndërsa me dozën e dytë diku në rreth 50%. Ndërkaq, zëvendës ministri Arsim Berisha ka pohuar se në të ardhmen do të ndihmojmë edhe më tej Prizrenin.